sa i friksohet Fronti Evropian ndihmës që mund ta merr Vleni në rondën e dytë, pra nga partneri i tyre i koalicionit VMRO DPMNE. Të njëjtën gjë e ka bërë edhe BDI me LSDM një kohë, pra në zgjedhjet paraprake në vitin 2021. Sa mund të ketë ndikim, pra e dim që në Tetov, në Gostivar, në shumë komuna me shumicë shqiptare, VMRO-ja ka një numër të konsiderueshëm të votave. Po, është vërtet që VMRO-ja ka numër të caktuar të votave të cilët edhe i menaxhon mirë. Por është më se e vërtet që asnjëherë do i mjaftojnë. Sepse në atë moment kur bëhet revolucioni një popullit, nuk mjaftojnë ndihma e dikujt që të shef nga prizmi shkallës së dytë, qytetar të shkallës së dytë dhe nga prizmi nacionalizmit vet personal. Një VMRO e tillë në moment që do del publikisht përkraje çdo kandidat Vlenit, besoni që ato pak përkrahas që do ketë Vleni do e braktisin, do i bashkohen Frontit Evropian. Kjo është politika e realt. Mund ta imagjinoni, LSDM-ja kishte politikë tillë, por LSDM-ja asnjëherë në programin e saj, në fjalorin e saj, nuk ka pas politikë ndarjes ndëretnike.